Këshilli I Lartë I Drejtësisë në mbledhjet me dyert të mbyllura shtyn për herë të dytë procedimin për shkarkimin e gjyqtarit të shkallës së parë në Kavaj, Osman Aliu. Sipas KLD-s, shkak për shtyrjen e procedimit ndaj gjyqtarit Aliu është bërë bashkimi I dy procedimeve ndaj tij për të shqyrtuar në një ankim të vetëm pasi një kërkesë për shkarkimin e tij është paraqitur nga ministri Naço dhe një për marrje mase disiplinore nga inspektorati I vet këshillit. Me shumicë votash Këshilli I Lartë I Drejtësisë ka rrëzuar dhe dy kërkesa të tjera të Ministrisë së Drejtësisë për procedimin e gjyqtarit Neritan Cena për te I kalim afatësh në zbardhjen e vendimeve, si dhe gjyqtarit Ahmet Jangulli për mangësi në interpretimin e një vendimi. Burime nga KLD për a një raport bëjnë me dije se këto procedime dhe gjyqtarit Osman Aliu do të shqyrtohen në muajnë shkurt, teksa pritet që vet Aliu të jetë I pranishëm për të dhënë argumentet e ti. Dhe gjyqtarit Osman Aliu pa ko më parë, ministri brendshëm Samir Tahiri do t'i kërkon të kreu të KLD-s Bujar Nishani, njëhera si presidenti Republikës dhe ministrit Naço, marjen e masave pasi si pas Tahirit, disa gjyqtarë me styre dhe Aliu kishin dhënë vendimet të dyshimta, duke liruar nga burgu kriminal të arrestuar nga policia në flagrancë.